Edhepse vetëm 27 vjeç, regjizori i filmave dhe dokumentarëve Valmir Tertini numëron mbi 20,000 kombëtare dhe ndërkombëtare. Së fundmi ai ishte angazhuar në realizimin e dokumentarit të aktorit legjendar nga Kosova Bekim Femiut, me një karrierë të suksesshme deri në Hollywood. Bekimi një karakter shumë i fuqishëm, edhe e ka ditë mirë kush është, edhe ja ka dhënë vlerat vetës. Kemi shumë momente kur edhe në fillim karrierës ai ka refuzuar, madje ka refuzuar edhe pritjen e takimit me regjisorin në momentin kur është vonuar regjisori. Edhe zakonisht është prezantuar me unë jam Bekim Femiu, edhe ka kriju, mund të them atë karakterin e vet, edhe ka ditë çka vet ofron. Dokumentari për jetën e Femiut ishte planifikuar të publikohej më 15 qershor, por për shkak të pandemisë të COVID-19 kanë mbetur të pambyllura edhe disa xhirime. Në dokumentar do të ketë rrëfime ekskluzive të gruas serbe të Femiut, Branka Petriç, por edhe të regjisorëve, aktorëve shqiptar e ndërkombëtar. Nuk jam dot një figurë që ti qasë dot një për nga madhështia. Valmiri tregon se në filmat e tij tematikat lidhen me ngjarje të aktualitetit. Tek filmat e mi kemi shumë aktualitet. Kemi martesën për dokumenta, kemi te filmi Vul një padrejtësi që i bëhet Kosovës për liberalizimin e vizave. 27 vjeçari numëron edhe disa libra letrar të botuar, por edhe në lëmin e regjizurës dhe televizionit. Momentalisht është i angazhuar në shkrimin e disa skenarëve si dhe realizimin e një filmi, historinë të cilit e ka shkruar gjatë ditëve të karantinës.